Pas incidentit në Big Brother VIP Albania 4, ku Josef Marku, i njohur si Jozi, goditi fizikisht artistin Gjesti, janë zbuluar informacione shqetësuese për të kaluarën e tij. Një ish partner e tij ka denoncuar për dhunën gjatë bashkëjetesës në Zvicër, çka ka çuar në burgimin e tij nga viti 2020 deri në 2023. Burina pranë ish partneres së tij kanë theksuar se pas burgosjes, Jozi dhe ish partnerja nuk kanë patur më kontakt, ndërsa vendi ku ai kreu dënimin ka qenë një nga kantonet frankofone të Zvicrës. Ekspertët zvicerianë theksojnë se dënimet të rënda me afat të gjatë aplikohen në rastet me prova të forta të dhunës ndaj grave. Pavarësisht këtyre informacioneve, Jozi nuk është se ka patur një reagim lidhur me këtë njoftim.